Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve vijon punën përgatitore për zgjedhjet parlamentare të 18 qershorit. Pas debateve të ashpra me tre përfaqësuesit e opozitës, por dhe përfaqësuesin ligjor të PD-s, Denar Biba hodhi në votim miratimin e fletës së votimit pas hedhjes së shortit për rënditjen e tyre. 4 vota pro, kundër, 3 vota, ju faleminderit. Nën kryetari KSZ-s Hysen Osmanaj thotë se me këtë vendim, organi i përgjegjës zgjedhor po e ndez edhe më shumë debatin politik në vend. Pa president, do të thotë nuk ka ndodhur asnjëherë. Dhe unë mendoj që Komisioni Qendror i Zgjedhjes duhet të bëhet kamikazë që të hedhin benzinë në zjarr. Edhe kryetari i KSZ-s Denar Biba është i vetëdijshëm se kjo nuk është më e mira për vendin, teksa shprehet publikisht se për shkak të mungesës së opozitës në zgjedhje, në 18 qershor do të shënohen zgjedhjet më të këqija për Shqipërinë pas vendosjes së sistemit demokratik në vend. Këto zgjedhje nuk kanë për qenë më të mira. Më vjen shumë keq edhe personalisht, është edhe fat personal ky, i secili prej nesh të jetë pjesë e një procesi i cili do të mbahet mend në historinë e demokracisë shqiptare si ndoshta nga më problematikët.